janë të ngjashmit e tyre. Rasti i fundit i Federica Mogherin-it e tregoi qartësisht se si një individ pa asnjë titull shkencor, pa asnjë kontribut në shkencë, as doktore shkencash, as profesor i asociuar, as profesor doktor, asgjë, në shkelje të ligjit shqiptar, bëhet rektor i një universiteti, vetëm sepse është ndërkombëtare, nga këto që mbështesin qeverinë e korruptuar. Dhe rektorja e këtij universiteti merr edhe miliona euro nga buxheti i këtij shteti të varfër, i këtij shteti që nuk investon në arsim, merr 17 milionë euro nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit për ato godina, i dhurohen godina nga Këshilli Bashkiak i Tiranës, vetëm e vetëm për ta mbajtur mirë me këta ndërkombëtarët e korruptuar. Që ajo të fliste sa afër integrimit ishte qeveria shqiptare, sa me standarde ishte qeveria shqiptare, sa i arritshëm ishte 2030-ta për qeverinë shqiptare. Të gjitha broçkulla, sepse ishin broçkulla të paguara dhe të paguara shtrenjtë nga paratë e taksave të shqiptarëve. Ndërkohë që për atë vend atje kishte një vendim nga viti 2013 për t'u bërë kampus universitar për studentët dhe pedagogët që mësojnë në kushte që nuk kanë lidhje fare me standardet europiane. Zero. Po të shikosh konviktet, janë në gjendje të mjerueshme. Pastaj mënyra se si ndahen ato është edhe më e frikshme. Të shikosh buxhetin e arsimit, është skandaloz. Shqipëria alokon më pak fonde për arsimin. Vini këtu dhe thoni: kemi buxhetin më të madh. Atëherë, nga 2022-shi, fondet e arsimit ishin 2,9% e prodhimit të brendshëm bruto, këtë vit priten 2,4% dhe në 2028-n, sipas parashikimeve të buxhetit afatmesëm, priten 2,1% të prodhimit të brendshëm bruto. Pra, teksa themi që ekonomia rritet, realisht ulen fondet për arsimin, ulen paratë që duhet të shkojnë për studentët, për nxënësit, për mësuesit, për pedagogët. Përdorni çdo marifet për t'u marrë paratë mësuesve. Keni 11 000 mësues në sistem që i hoqët nga 50 000 lekë të vjetra, vetëm me një të rënë të lapsit, me një vendimmarrje të Ogerta Manastirliut, duke i zhvlerësuar gjithë kontributin e tyre me vite në arsim. Mësues të cilët paguheshin njëlloj si kolegët e tyre, jepnin në të njëjtat klasa dhe japin në të njëjtat klasa me kolegët e tyre, mësues të cilët kanë në sistem prej 20, 25, 30 vitesh, shumë prej tyre janë edhe në prag të pensionit dhe i dëmton edhe për pensionin e tyre, dhe ju me një të rënë të lapsit, me justifikimin se nuk keni para, ndërkohë që paratë i çoni lumë te këta ndërkombëtarët e korruptuar, ua hoqët, ua hoqët 50 000 lekëshin, 5 000 lekë të rinj. Nëse ju doni të bëni për mësuesit, e keni mundësinë. E keni mundësinë që ta zgjidhni këtë padrejtësi që u keni bërë, që në fakt edhe disa kolegë të Partisë Socialiste, kur i takon veçmas, edhe për shkak se kanë familjarë të tyre mësues apo edhe qytetarë të zonave të tyre që jua kërkojnë, thonë që ke të drejtë. Unë kam bërë një propozim ligjor, i cili është konsultuar me sindikatën e mësuesve, me zonjën Alma Lama dhe kërkon që t'u kthehet mësuesve dhe të njihet ai shkollim që kanë bërë para se të vendoseshin standardet e sistemit të Bolonjës. Ju nuk mund të zhvlerësoni diplomat e mësuesve, të cilët japin në të njëjtat klasa, të cilët japin po me aq cilësi sa kolegët e tyre, vetëm sepse doni t'u vidhni paratë, vetëm sepse doni që paratë e tyre t'i përdorni për aferat korruptive. Asgjë nuk i kushton buxhetit të shtetit 11 000 mësues nga 5 000 lekë. të reja në muaj? Asgjë nuk është. Nuk është as sa gjysmë kilometri me tarifat që i bëni ju, kilometrat e rrugëve të floririt që bëni në Shqipëri. Kështu që ju ftoj, kolegë, të reflektoni, sepse edhe ky rasti që kemi sot tregon qartësisht që po braktiseni edhe nga ndërkombëtarët dhe minimalisht në kohën që jemi duke diskutuar ende për buxhetin, në kohën që jeni duke bërë propagandë të madhe me arsimin, me mësuesit, të pranoni propozimin ligjor, ta votojmë së bashku, ta fusim në agjendën parlamentare, se e keni zakon që projektligjet e deputetëve të opozitës rrinë në sirtarët e Kuvendit. Ndodh magjia dhe projektligjet tuaja, sa futen, më shpejt janë votuar sesa janë parë edhe nga kolegët deputetë, se aq shpejt futen në seancë plenare, kurse propozimet e deputetëve të opozitës rrinë në sirtarët e Kuvendit. Dhe është shumë e thjeshtë, sepse nuk keni guximin, kurajën as t'i votoni kundër, se e dini që janë kundër interesit publik, se e dini që ajo vota juaj kundër është votë kundër çdo mësuesi, sepse mësuesit solidarizohen.